Faleminderit shumë që je pjesë e emisionit Frontal. Më tha që ti ke ardhur nga Austria për ta shënuar përvjetorin e betejës së Kosharës. Po. Qysh ke sot, a pat aktivitet atje në Koshare? Pat aktivitet mirë, pat shumë njerëz, kenë shumë shuk këtu këtu. A ju kish marrë malli për shuk? Po në një herë në vit po shihemi. E janë do ndjenja, janë do momente kur i sheh sot, ta kthen historinë mbrapa, ti kujton atë ditë që i kemi pas atëherë, në atë kohë të vështirë për popullin tonë, po me të thonë drejtën është edhe një krenari. Absolutisht. Se nuk muj me ndrru me kurgjo çka mund me pos në këtë botë. Që është e rëndësishme për ty pjesëmarrja në luftë, në betejën e Kosharës? Arsim, me të thonë drejtën, atë gjithë i kemi qenë pi mërgimit ku jemi ardhur atëherë. Qysh e len njeri mërgimin, gjithë atë jetë të mirë, gjithë atë pasuni, vjen me luftu edhe me dek. Madje ti je i plagosur në... Po, po, jemi i plagosur në anën e djathtë, po synin ma keq e... A në sy? Po. Na u edukum, Arsim, me qatë, ne kemi pas një situatë, nuk ka kon vetëm 98-ta nona, po edhe përpara, qysh kemi ik pi këtuhit. Na pi kujt ikum pi këtuhit. Tash kur erdh momenti, me të thonë drejtën ma mirë e kum ni veten kur jom marrë këtu, Se kur je largu atëherë. Se kur jem, se unë e kum po, unë jem kon i martum, çikën e kum pas një vjeç, edhe gruan e kum lënë shtatzone. E le çikën një vjeçare, gruan shtatzone, edhe u nisë për... Edhe jem nis, edhe jem ardhë në frontin e Kosharës. A e dishe që ti ki me mbijetu kësaj lufte, Jo, apo? jo, në ato, me të thonë drejtën, asnjë prej neve s'e ka ditë si ka më këty. Shiqo, Arsim, po pajtoj ke njeri me ato. Nuk e kem pas na idenë asnjë si kem me pshtu. As nuk e ka pas idenë kërkush si ka mu kry lufta. Po kur u bo me mobilizimi i përgjithshëm, atëherë nuk na met neve se unë i kisha edhe dy vllazën në luftë këtu, edhe mixhën, edhe djemtë e mixhallarëve, po... Po krejt, edhe erdhe edhe ti. Po mu doke si nuk pa muj me kontribu atje sa duhet, se pat kum pas aktivitet edhe 97, 98, tu ndihmu për qitë moment, edhe mu dok vetjet ma në fund diqysh si kur t'jetsh, si kur t'jetsh në mjegull, ma mirë e kum ditë veten kur jem marrë në front, se e disha si këtu kom kem me dek tonë, bile qilloj qitu, se so kur rrisha atje se, çka me ju thonë fëmijëve? Po.